Eu nuk është se jam i shqetësuar për rezultatin në Turqi, në sensin që s'është puna ime. Përgjithsi, thuhet që janë miliona, po nuk mundi gjithë 10 veta bashkë aty që me bisedu me ta. Shumë interesant është që kjo asimilimit shqiptarve. Unë bëra një video mesaj, sepse mu duk e arsyshme dhe bëj. Zoti Rama, dhe të ketë zgjedhje gjatë muajt maj, mirë po ju dukeni më interesuar për zgjedhjen në Turqi se sa zgjedhjet në Shqipëri. Pra, e vetëm ja një që duket të ditë për rezultatin është ajo për ju, jo Tirana, jo Shqipëria. Jo, nuk është se jam i shqetësuar për rezultatin në Turqi, në sensin që s'është puna ime. Unë bëra një video mesaj, sepse mu duk e arsyshme dhe bëj, por naturisht që çështja e votës në Turqi është çështja e popullit turk, është çështja ime. A ka votë shqiptare në Turqi që dëgjojnë nga Shqipëria ose nga Kosova që për ndonjë këshill? Tani unë bëri të vërtetës nuk është se kam pasur ndonjë kontakt të drejtë për drejtë me shqiptarët, komunitet shqiptar atje, por nga çfarë kam dëgjuar dhe mësuar është që edhe pse ata janë aty prej shumë kohësh, janë të vëmendshëm ndaj zhvillimeve në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut, pra aty ku jetojnë shqiptarët. Dhe dëgjojnë apo s'dëgjojnë në kuptimin që sa dëgjojnë kur përcillet një mesazh i tillë, nuk e di. Por gjithsesi mesazhi im nuk ishte thjesht për ata që janë shqiptarë me origjinë dhe mund dëgjojnë, por ishte një mesazh që i përcillet përmes mediave të gjitha atyre që dëgjojnë. Fatkeqësisht, kur jemi edhe pak të Turqia, të shqiptarët, ne ko pas kohë shohim liderët e Kosovës dhe Shqipërisë shkojnë në Kalabri, atje edhe pas 500 vjetëve vazhdojnë me rujt një traditë, në gjuhën dhe i dikon, nuk e patën fatin e njëjtë shqiptarët e Turqisë, dhe më tonë, Turqia ka qenë shumë ma pamëshirshme, jo Erdogani, se është ma i vëndshëm, po në përgjithësi, thuhet që janë miliona, po nuk mundi gjithë 10 veta bashkë aty, që me bisedu me ta. Shumë interesant është që kjo asimilimi shqiptarëve. Vërtet është, është një histori krejt ndryshe nga ajo e shqiptarëve të Italisë, por nga ana tjetër, duhet të pas parasysh që tek shqiptarët e Italisë, ata në Kalabri, ose qërisht dhe specifikisht, ka pasur një këmgullje madhe dhe një dëshirë të jashtëzakonshme për ta rujtë gjuhën dhe një komunitet shumë homogjen, kompakt. I pa përzier me të tjerët aty në ato zonat fantastike, malore atje dhe po e vërtetësh.